Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është, a duhet ta legalizojmë hashashin? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. A mendon që duhet legalizohet hashashi? Vazhdi çka themi kot, sa më të për këtë legalizuar të gjithë vendin mirë me hashash është. Lesë po fasi di la famba. Ashen po. Po. Po s'duan këta ta legalizojnë se. Çe legalizojnë më këtë? Hashashi, po do legalizohet ore. Gjithë bota me hashash edhe ne do rrim pas atyre. Absolutisht jo. Por është normale, alla. Normale është për shëndetin. Për shëndetin. Për gjithë hashash janë ilaçe, çfarë? Po. Unë për të vetë tjene së jam dhe kërës. U se këse një fashashin. Mirë të legalizohet, nuk ka një gjithë. Po tjetë për të mirë në popullit, jemi dhe kërës. Do me të kaloj për interesat. Do me për mjekësinë, për të ardhurat e popullit, jemi plësish dhe kërës. Ama po kje vetëm për interes pasaj të tjetër kujt. Po kje për interes me që të fitojnë të pasurit, ma mirë mos legalizohet, po kje për interes shëndetësor, është mirë të legalizohet sepse o interesi jonë. Dhe legalizohet se janë të kriminuar ato që janë parët, të që dojmë i shly ato që kanë bërë gabimet, të kjë legalizohet me dalën jashtë sistemi dhejtësis. A shashi vetëm që është vetëm për mjekësin, jo për mjekësin edhe në kratë tjetër. Që do të legalizohet? Për efekt mjekësor, ja si puna e rakis që më për para nuk lejohet, tani lejohet, a i që dojë pi, a i që zdo se pi, i di dhe ato të këqijat e saj. Ka më shumë vlerë nxehtëse, do paguash taksa. Sepse është lëndë narkotike. Pse se kam dëgjuar se kështu është në çdo vend në Europë. Se më kur se atë një vit kemi në qytetar, në çik do. Ta ti shoh në përduar për të keq përdoret nga njerëzit. Edhe të bëjmë problem në botë, më mirë rekordon se ka Holanda, kanë shumë në Francë, mos ka bëj. Nga vende kanë që kanë të legalizuar, kanë në farmaci. Me recetë nga doktori. Çdo vend botës si legalizuar hashashi është më keq se në çdo vend botës. Hashashi duhet vetëm një dylym për mjekësinë, jo me hektar. Po do rritet ekonomia mbasi të legalizohet? Do rritet shumë pse ja. Shumë. Do rritet shumë. Se do rritet se. Se do punojnë fshatarët. Për këto oligarkët po, po jo për të varfrit. Po thonë që do hapen vende të reja pune. Po le të mjellim grunde misre, pse të mjellim domate, ka shumë domate 2000 kilja. Ta mili, të ta më shumë që folë. Mili do madhe që qkoj 300 paktën. Jo, do ketë shkatrim total, po shkatru. Je kej Kolumbin, gjithë varfë. Ja, s'ka. A të për ekonomin se di unë, se e di shteti, pasaj jasë. Po, ka pa tjetër, ka pa tjetër. Jasë, si Makedonia e Veriut që e ka legalizu, ama varet të thash nga ndërgjegja e qeveritarëve. Në qoftë se ata përpiqen për të mirën e popullit edhe të ekonomisë, jemi plotësisht dakord. Natyrisht duke vurrë. Edhe përdoret për mjekësi. Absolutisht fare. Sa më të keq kanë shumë, pse sa që legalizojnë çfarë? Si e legalizojnë? Si se legalizojnë nisë jashtë. Tash atë e di vetë kryeministri për rritjen e ekonomisë. Po në qoftë se bëhet për përdorim vetjak. Për përdorim vetjak e ka e je farmacia. Po ai që do e përdor për mjekësi, do e përdor edhe për konsum privat, ashtu personal. Ja, shiko si përmendimin tim që është që vdekje prushe është. Do më dhe të apim? Që e fëllon përë që atë, po për desa milet masa legalizoj. Po du të apim, apo du të majmë për farmaci? Për farmacimër, për farmacimër. Ja, që atë që thotë du të apim? Jo, me ja, për farmacia, djali për farmacimër. A, për që dhe mjekësore janë i lachë. Kush do të api, do të api, sa doj që të ndali, që veria të ndali, shti, ata që do të api, do të api. Po, ndoshtë në një që është bërë, ka fituar dhe më thënë varësi nga jo, sa të vrasti vetë, nga të bëjtë vrasti një tjetër, t'i api dosin saktuar, kjo mos pi mbi dosit të vetë vritë, dhe kuptonë. Po, vetëm për personal, jo të abuzojnë pasaj në përmjet personales edhe qesin. Të qesin. Dhe isha mërët për probleme shëndetësore, mirë dhe edhe personale, po jo të tjetë masive. Si që ka Holanda, për shumë, përshko në Holanda, era ashash vjenë rrugës. Mendoni që mund këtë abuzime? Po, pa tjetër, po s'fati shtërnge qeveria do këtë se të bënë. Vetëm rriten këta, bosët të mdhej, baronët e drogës të rriten. Tjetëri shfrytëzohet, po pra ka shpite barit, si që janë Angli. Atë abuzimin duhet të regulloj qeveria, atë duhet të regulloj me ligjë qeveria, duhet këtë kontrolet të tëra, prandaja. Po do kontrol të madhë nga shteti, kaqë. Duke buhaj bravo, duke buhë regullë që kjo të përdorë për mjekësi, jo për interes personal që të pasuron oligarket e njës dhe pasur që më të atë shfrytëzohet. To kriminelet nuk zhdukën kërë në Shqipëri, asë kanë për të zhdukë. Po me protection e kalovë. Ka tjetër, mafjën e drogës. Ja, pra mish, këto ishën dhe përgjigjit e qytetarëve për sot. Mos harroni na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në abc.news.al. Faleminderit.